Comun de do të regjimi i Edi Ramës duke veçuar Ramën nga ta që e furnizojnë për dit me para. Nuk mund të bëhet Rama atare. Nuk mund të bëhet me lekë të buxhetit të shtetit, me borxhet që paguajnë shqiptarët. Valla jashtë. Po kështu është. Po kështu është. I furnizon Rama atare me pjesën e luanit edhe ata marrin një gjë kaq. Edhe kur ishte Berisha. Bila ata do zhytën për borxhe, kaq. Edhe kur ishte ju do Berisha kështu është, pra, është çështë modeli. Kjo është që thoshin bash. Modeli referendumit. Kjo është që bash. Ju jeni të shitur. Kaq që Berisha i rriti pari, pastaj Nano dhe ju dytë, pastaj Rama i tretë. Më thuaj një oligark që është krijuar në kohën që ka qenë Ilmeta kryeministër apo që Ilmeta ka mbështetur në mënyrë posaçme. Nuk shkoj me Po më thuaj një, nuk e quaj guxim kështu që të rrit moshën nëse i përmendem atë. Jo, nuk jam me këtë model. Unë jam dëshmitar. TV Klani është rritur në kohë të Ilir Metës. Po pse topi kur u rrit? Mora një shembull. Po pse mediat e tjera kur u rritën? Jo, jo. Fal, jo kur u rritën. Po jo, pra se. Po kur u rritën? TV-ja ra për shkak. Cila TV? Kush tha? Ku e mban mend se TV-ja ka qenë? Pra. TV Klani është rritur në kohë të Ilir Metës, ardhi ka qenë TV-ja. Sepse. Ç'lidhe ka ajo? Sepse TV Klani në kohë të Ilir Metës bënte fiks atë që bën sot fresk për Edi Ramën. Pra, këtu jam dakord me mentorin që modeli që mbështesni është i njëjtë. Zoti ska para një Ilir Meta nuk kishte RTV, as ka patur, as ka për të patur. Po kishte Klanin atë kohë që duhej RTV-ja. Po kishte Klanin, po kishte topin. Gjithë mediat e Shqipërisë kanë qenë media jashtëzakonisht miqësore për mua dhe gjithë gazetarët dhe gjithë analistët, edhe ata që kanë kritikuar si puna jote, ke patur ti ndonjëherë në një presion apo në një debat nga unë? Jo, nuk kam patur. Po, tani ç'ka problemi? Po tani riedukimet? Shurt. Shiko ku është Shqipëria me lirinë e shtypit, nuk po them që mund të ketë qenë situata më e mrekullueshme, po kushdo mund të kritikonte, kushdo mund të bënte një kronik kundër, shkonte njëri të mbyllte bizneset e po them që janë të njëjtët oligark, prandaj të përmend.